Që tonë për neve e kem janë një don, janë një miq që është tepër i trenë. Është një shprehje që nuk ekziston, po është e vërtetë, se çdo familje e ka një dojë të kalb. Unë e besoj që tonë për neve e kem janë një don, janë një miq që është tepër i trend. Ai doj që shkon nëpër diskoteka edhe kur i ka 5-60 vjet. Ai doja që i ka furet më të furtat në takime familjare. Ai doja që kur janë nis tosma e ai halos ka ardhë, tonë vesin ku është ai, kur po vjen. 20 vjet më i vjetër me kon, apet në kry si fëmijët. Kjo është më interesantja, ai doja kur nuk plaket. Vitet shkojnë tu kalu, flok shkojnë tu i zbardh, po ai mbeti njëjti. Gjithë ka energji, gjithë e kop një llaf që është interesant, e ka një storje. Edhe me thonë drejt, familja pa qatë tip diqysh bëhet monoton tepër. Ajo është diçka shumë special, se ata njerëzt e mojnë atmosferën gjallë. Najherë edhe nervozujnë se fulin pa lidhje, po kur mungujnë, diqysh nuk është e njëjta. Për që ata, doja jem të dua shumë.